Bashkësia Euroatlantike i ka dhënë Kosovës mundësinë e artë. Kosova ka në tryez një marveshje të artë për pashe, por që nuk do mund të qëndroj për gjithmonë. Kështu ka deklaruar Kryeministri Edi Rama nga konferenca e përbashkët me homologun e tij të Hungarisë, Viktor Orban, të cilin e priti me një ceremoni zyrtare. Rama kërkoi lirimin sa më shpejt të tre efektivëve të policisë, duke e cilësuar të papranueshme mbajtjen e tyre të burgosur. Imediate nevoja, domosdoshmëria, urgjenca që të tre punojësit e policisë Kosovës të kthehen në shtëpi. Kfori nuk do t'i jap konkluzion publik, por do të depozitoj dosjen përkatëse në NATO. Ajo marrëveshje që është në tavolinë dhe kjo mundësi e artë që është në këtë moment nuk është e thënë që të jenë aty përgjithmonë. Ndërsa kryeministri hungarez Orban nuk u ndal gjatë në çështjen e Kosovës, por tha se javën e ardhshme do të takohet personalisht me presidentin serb Aleksandar Vučić. Javën tjetër do kem një takim bilateral me Beogradin dhe shpresoj se kjo çështje deri atëherë do të zgjidhet. Megjithatë, jo pa kritiku tregua ndaj Bashkimit Evropian, duke e cilësuar të turpshme zvaritjen e integrimit në Union për Ballkanin Perëndimor. Evropa, nëse nuk do të ngelet pas në këtë ecje e zhvillim global, përgjigja është e thjeshtë. Rezervat e rritjes janë ekskluzivisht në Ballkan. Ne kërkojmë gjithmonë që Shqipëria të antarësohet në Bashkimin Evropian. Është e turpshme sa avash po ecën ky proces i zgjerimit në BE. Evropa nuk është në një gjendje të mirë sot. Do të paguajmë një çmim shumë të lartë nëse nuk antarësohen vendet e Ballkanit Perëndimor. Duhet të ishte bërë dje. Hungaria ka qenë ndër të paktat vende që nuk ka vendosur sanksione ndaj Rusisë sa i përket importit të naftës, gazit dhe energjisë me argumentin se rrezikohet drejt për drejt vendi.